Rrugtimi i radhës na qën drejt komunës së Gjilanit, vend ky mrekullueshëm e i rrethuar me peisazhe të bukura. Me të parin e kësaj komune, Alban Hyseni, biseduam rreth projekteve dhe problematikave të këtij qyteti. Kryetar, fillimisht falenderoj shumë për kohën që ndatë për shikuesit e televizionit publik. Patjetër, kënaqësia ime, faleminderit juve. Gjithashtu. Po e nisim këtë bashkë bisedim pra me mandatin tuaj. Në zgjedhjet e fundit komunale keni arritur të merrni besimin e qytetarëve të Gjilanit, edhe pse i rinë në moshë. Çka do të thotë kjo për ju? Po në kohë zgjedhjeve 30 vjeçar, në raundin e 2, domthonë në balotazh 31, tash së shpejti 32 vjeç, koha po shkon shpejt. Është përgjegjësia e tyre jashtëzakonshme, ka raste kur në mëngjes në zyrë korridor presin deri në 10 persona. Që për mua personalisht është sigurisht edhe ngarkesë me taku se qytetarin individualisht, po megjithatë është një shenjë që ka besim edhe ka shpresë tek njerëzit që mund vinë në zyrën e kryetarit ta takojnë atë. Njëra prej veprimeve të para që e kemi bëna ka qenë një shenjë e kuqe vendosur në derën prej ngadalës. Që ka thënë se hyrja është në anën tjetër, pa tek hyrja e kuvendit. Edhe këtë e kemi ndrumë një herë, ta shpresim qytetarët për çdo ditë, po kemi edhe takime të rregullta, edhe po mundohemi me qenë sa më të përgjegjshëm që është më shumë. Atëherë pra, karrierën tuaj politike të më ashtu e keni nisë si aktivist me që vini nga lëvizja vetëvendosje. Kryetar, keni menduar ndonjëherë që do të jeni kryetar i komunës së Gjilanit? Është interesante kjo pyetje. Në vitin 2010, në zgjedhjet e para qendrore, ku kam marrë pjesë vetëvendosje, unë kam qenë jam bë antar i vetëvendosjes. Ndërkohë i angazhuar si aktivist i rregullt prej vitit 2013 në zgjedhjet e para lokale. Atëherë pas përfundimit të zgjedhjeve, pas një rezultati që ishte më dobësuar se ne kishim pritur në zemër, me një pjesë të bashkë aktivistëve të shokëve që edhe sot janë në vetëvendosje, e diskutonim që zgjedhjet ardhshme lokale, që ishin viti 2017 ose 2021, do të mund të ishin të përshtatshme që unë të jem kandidat. E 2017-ta, si dukej edhe për mua personalisht, më dukej pak herët. Ndërsa tash në vitin 2021, ish koha që pas dy mandateve si deputet, të kandidoja për kryetar komune dhe rezultati doli mirë. Atëherë me që jeni, me sa e diun, e kryetari më i ri në moshë, si mi mësuar të në Kosovë të shojmë kryetar ka që të ri në moshë. A ju ka ndodhë në njëherë që të para gjykoheni, apo që ta të kenë dilema për shkak që është kryetar? Mosha mesatare në Kosovë është dikon 30-31 vjeç, që i bën tamam mosha ime, kështu që më në parim nuk është dashur me pas një lloj paragjykimi, po tamam. Në kohë fushate ka qenë pa ky problem. Tash nuk është se ka qenë problem a priori, por ka qenë problem edhe i nxitur pak. Don kjo betejë politike zhvillohet në çdo rrafsh më tej. Mirë po, me paraqitjet e para televizive, me debatet, përgatitjen tonë që kemi bërë si subjekt politikë si grup, mendoj është pa që për te i moshës, arsyeja kryesore pse duhet me zgjedhni kryetar është për shkak të programit politik që përfaqëson. Dhe me këtë e kemi eliminuar mande si problem shumë shpejt. Pra ne ndash një emision në dy edhe e kemi hek të problem. A dhe pra me që jemi këtu në komunën e Gjilanit, cilat janë ato problemet më të theksuara që i preokupojnë qytetarët e Gjilanit? Po ka shumë. Problemi kryesor i komunës tonë është ujë i pijes. Kjo dihet botërisht ky fakt, edhe Anamarava përgjithsisht ka problem shumë me ujë i pijes, pra edhe me burimet nëntoksore, por edhe me sasitë të ujit. Tash jemi në fazën kur po diskutohen mundësitë dhe alternativa se si zgjidhet ky problem. Janë dy ndoshta më përmbajtësore, më kryesore, mirë po është edhe një problem tjetër me cilin po mundohemi me trajtu tash. Kompania Regionale e Ujësjellësit ose ujit Hidromorava, që operon në Gjilanë në rajonin e Anamaravës, ka probleme të mëdha me humbje teknike të ujit. Për shembull në Gjilan, humbjet teknike janë ndikon 47-48% të ujit. Ndërkohë që sasi totale të ujit pijes i kemi 120 litër nga prenda për lepnicës, burimi kryesor, e nga burime tjera alternative që janë ndërtu ndër vite i kemi rreth 200 litër në sekond. Edhe këto janë të pamjaftueshme. Mirë po, për te problemi të ujit pijes, madje kemi probleme të njëjta sikur në çdo vend të Kosovës, pa punësinë, zhvillimin ekonomik e kështu me radhë. Kryetar, cilat janë projektet në me prioritet për ju në këtë mandat? Ka disa sësh,
fokusi jo në energjia jo kryesore është duke u bazu ose duke orientu ka zhvillimi ekonomik. E këtu tek zhvillimi ekonomik andaj ka plot komponente që vinë për brenda. Duke fillu prej zonës ekonomike, një projekt i ri i nisur prej neve si qeverisje e re, me cilën jemi marrë që nga ditët e para tona qeverisis. Qeverisja kaluar ka planifiku që zonën ekonomike ta bëjë një hapësirë prej diku 100 hektarëve, të cilën e kishim pronësi të komunës diku 18 hektarë, ndërkësh pjesa tjetër e 100 hektarëve, pra 82 sësh kanë qenë pronësi private, që në kupton është dashur të shpronsohet e gjitha ajo parcela, e gjitha ajo hapësirë. Mirë, po ka qenë e pamundur që të shpronsohet ajo për shkak të borxheve që i kemi trashëguar, për shkak edhe të kostos mëdha që do të paraqiste. Ne kemi rritë destinu zonën ekonomike në një parcelë për diku 148 hektarëve, që është tërsisht pronësi komunale, pra nuk ka fare shpronësim. E përveç kësaj, për dallim prej zonës planifikuar, që ka qenë pjesën juglindore të qytetit, pra në rrugën për Bujanoc, tash jemi në një hapësirë që jemi ofër autostradës Gjiran-Prishtinë, veç rast edhe ofrojmë mundësi më tëta të komunikimit, pra strategjikisht është hapësirë më e përshtatshme. Jemi tu e punu tash studimin e fizibilitetit. Sa për përfundoj studimi, marim lejet dhe licencat nga nivelit qëndror, më pas procedojmë tutje me ndërtimin e zonës ekonomike. Kjo ndoshta është top prioritet, mirë përveç kësaj më ndaj ka dhe prioritetet tjera. E thash më herë që me zhvillimin lidhë më ndaj edhe bujësia, lidhët edhe turizmi. Edhe këtu kemi projekte konkrete në cilat po punojmë, sidomos në brezin kufitar, ku kombinohet turizmi, kombinohet edhe bujësia për një herë si element i zhvillimit ekonomik. Një për ndryshimet do ashtë të tregu për tregun. Qaj për ndryshimet është ta matë rëndësishme që e kemi bënë në ndërmarin tregu, për tej objekte që është botash, është shtimi numër të lokaleve që është bënë me qëllë plëtsimit nevojave të kërkesave të tregtarve. Ama edhe kompani, si kompani, po dojmë me rinjallës e me rifunksionalizu në njërën matë mjetë mëtëshme. Për këtë qëllimi kemi ndërprej kontratat me kompanit private për pastrim të shkollave, të objekte të administratës publike, të institucionet nivellit primar shëndetësor të ambulantave. Me këtë kemi kalu 205 punëtorë nga ndërmarrjet private në ndërmarrjen publike tregu i gjelbër. Edhe kjo kanë kuptuar që na kemi pas mundësinë për këta punëtorë 180.000 euro që na kanë mbetë me i shpërndarë të punëtorët në rritje të pagave. Ndërkohë, veç ta kryme misionin se vakë, kësha luftë. Ndërkohë që 50.000 euro shtesë do të paguen tash në kontribute për se cilin punëtor, 70.000 euro janë përfitimet e tregut, si edhe kursimet për komunë janë diku 140.000 euro. Pra në krahasim me të kaluar, me kontratat kornizë që kemi pasur dhe me lëvizjen që kemi bërë tash. Të njëjtën që përmenda edhe për punëtorët e mirëmbajtjes së qytetit. Pra janë kursime më të mëdha, fuqizimi i ndërmarrjes publike dhe kushte më të mira të punës për punëtorët edhe për njerëzit që angazhohen në kuadër të kësaj. Për shembull, veç tek shkollat kemi pasur diku 30 punëtorë, që prej vitit 2010 kanë qenë me kontrata në vepër. Të njëjtit tash pas 12 viteve kemi mundur me i kaluar me kontrata të rregullta, të sigurta, paga të mira, dinjitetshme trajtim si pas ligjit të punës që është në Kosovë. Tash jemi në fazën finale të përgatitjes. A kjo do të thotë është faza finale për sapi të të... Po, në këtë... Po ka mundësi vesh të takë një emisionet të kësha luftë. Ndërkohë, këtë pjesën tjetër të që përshëfin tash e në kare shtesë që i kemi bo, edhe pjesa jashtë në obërë në lo, në pjesën e kësaj tjetër, është duke u pastru tash nga tezgat që kanë qenë maherët, do të regulot edhe pjesa e parkingut, shumë shpejt që përshëm që ta mbyllim edhe tregun si si hapësire, si ambient në total, që të mbulohet edhe nga ndikimit ambientit edhe kështu të ofrojmë kushtet mira punës për gjithë. Kryetar, në për medje ju kemi parë si një kryetar që ice në këmbë. Më thonë edhe pse privilegjet ju ofroj një vetur vozec, ju nuk i shuizani ato. A ju ndodhë shpesh që të ndalin nga që kryetar, s'pa ku ti dëgjoni halët e tyre? Po, sigurisht, në dhe është pjese e punës edhe përgjësisë që na vetë se e kemi tash. Po me gjitha të po mundohem tash, se nuk është që mund të ecit gjithkohën, po mundohem që sa ma shumë të ecin kohë me takohë me qytetarë dhe të isho problemet edhe vetë për së afërmi. Dhe jenë, problemet janë prej matë ndryshme, prej matë ndave, edhe në këtë formë, qytetarët shumë herë edhe adresojnë problem direkt e kryetari komunës, me gjithë se ma dhe është e pa mundur me i trajtu të gjithat. Po prapë se prapë, thash ma herët që kjo adresimi drejt për drejt, kjo kohë që na kushton për takime individuale, njëjtën kohë është edhe bërim frymëzimi, sepse është edhe besim për njerëzit. Me profesion,
jeni jurist. Po. Si është të jesh politikan në Kosovë dhe çka ju shtyu të merreni me politikë? Tash motivet e arsyet pse unë merrem me politikë, mendoj ndoshta mund vetë kuptohen për shkak se janë pjesëve të vendosjes, edhe shumica e njerëzve kuptojnë se pse ne si subjekt jemi angazhuar. Megjithatë, për mua personalisht ka qenë shumë e rëndësishme luftimi i pabarazisë mes njerëzve, edhe sigurimi i një mbështetje pak më të mirë për qytetarët e vendit tonë. Secili prej neve që jemi gjenerata më të reja, mendoj kemi përjetuar në veten tonë padrejtinë që na është bërë, qoftë konkurse, pune, qoftë në rezistime në fakultet apo në shkollat mesme apo diku tjetër. Edhe për të rritë, mendoj kjo është arsyeja pse duhet shihen si lloj potenciali për ndryshim, sepse nuk dëshirojnë t'ia kthejnë dikujt të njëjtën që e kanë përjetuar edhe vetë. Edhe qenën e kryetari komunës, me gjithë angazhimin e problemet që i ke, është edhe mundësi jashtëzakonshme që t'ju ofrojmë zgjidhje problemeve që të qytetarëve që në përditshmëri i mundojnë edhe i preokupojnë. Për shembull, gjatë ditës e merr një shqetësim dhe mund t'adresohet më njëherë. Diçka që në nivel nacional nuk ekziston si mundësi. Unë kam qenë 2 mandate deputet, edhe punën e deputetit e ke pa në kuptimin me evrejt efektin kështu në përditshmëri është shumë e vështirë. Mund të ndihmosh në ardhimin e një projekt ligjë ose diçka, po efektet nuk ishe me njëherë. Në qeverisë lokale është pikrisht e kundërta. Ku jemi këtu kryetar? Tash jemi në rrugën 15 qershori, lagjën Dardania, ose Gavransi që themin e në Gjilan. Është një prej projekteve që ne kemi realizuar tash së fundmi. Është bërë renovimi rrugës edhe pjesa e trotuarit. Ajo që ka qenë problematike në këtë zonë, pikrisht këtë pjesë që sapo e kaluam tash mbrapa, ka qenë grumbullimi i madh i rreshtjeve atmosferike. Edhe ne kemi dashur me adresu këtë problem, edhe e kemi adresu pak ose e kemi kushtuar rëndësi edhe trotuarit. Ka qenë jo në gjendje të mirë, i shkatërruam totalisht. Tash edhe uji këtu nuk mbledhet më në këtë zonë, sigurisht që nuk përballohet nëse ka rreshtje shumë dha për një herë. Mirë, po uji humb brenda pak minutave nëse eventualisht kemi rreshtje edhe të mëdha. Ajo që ka shumë rëndësi po ashtu në këtë trotuar është një ngjarje që e kam përjetuar. Kam marrë njërën prej bizneseve këtu për të bletë diçka me familje. Edhe një prej qytetarëve që ishte hecë këtu më tha që për 20 vjet asnjëherë s'kemi mujt me hyjë me karrocë të fëmijëve në trotuar. Për shkak gjendjes së fëmijëve. Mirë, po tash e kemi një problem tjetër këtu, siç u thash më herët e diskutuam kur zbritëm nga makina, është frekuentimi i madh në bizneset që bëhet këtu dhe prezenca e madhe automjeteve. E këtu tash duhet ta adresojmë pak edhe pjesën e rregullimit që të mos na bllokojnë trotuaret. Bashkë me këtë kemi rregulluar pjesën e hyrjes për në qerdhe këtu. Domthonë është rregulluar, janë rregulluar shkallët, është rregulluar edhe një pjerrin për çase për persona me aftësi kufizuara ose edhe për karrocat fëmijëve nëse është e nevojshme. Ndërkohë që këtu e kemi bërë tash edhe pjesën e parkingut për qerdhën. Edhe kemi rregulluar mjaft mirë këtë çështje. Rrethojat e reja e kështu me radhë. Mund gjitha këto janë bërë me kontratat ekzistuese në komunë që i kemi për mirëmbajtje të aftësira publike. Edhe në këtë formë kemi ofruar siguri më të mirë për nxënësit, për fëmijët, çase më të lehtë në shkollë, parking për bizneset, për prindërit që ofrojnë fëmijët e tyre në qerë dhe njëtë në kohë dhe ndihmese edhe për bizneset në kuptimin që mund të kenë tash frekuentim më të lehtë më të mirë. Kryetar, kisha desh me undal pak tek një problematik që po na shqetëson të gjithëve si qytetarë të Kosovës, problemi me qenë të ndacak, pra çdo ditë dëgjojmë nëpër media që sulmojnë njerëz, sulmojnë fëmijë. A keni para pa diçka? Na kemi pas të njëjtin problem edhe në Gjilan, ka pas edhe në Gjilan sulme ndaj fëmijëve sidomos që janë më shqetësuese. Deri tash kemi shpenzuar diku 30.000 euro në tenderin për kastrim dhe sterilizim të qenëve ndacak. Ndërkohë që edhe Ministria për Shtetin Lokal, por edhe niveli qendror janë duke përgatitur projektet për trajtimin e qenëve ndacak. Kuptimin e strehimit të tyre për vendin e komunës është projekt që mund të dështojmë njëherë, sepse qenët ndacak kanë një lloj funksionimi që funksionojnë në grupe edhe markojnë, pra e shënjëzojnë territorin e tyre. Në momentin e largimit të tyre prej territorit, mund të vinë edhe qenë të tjerë ndacak, që nuk kupton se është pak e vështirë që vetëm një komunë ta trajtojë këtë problematikë si e vetme. Pra nëse ka një nismë ose një iniciativë rajonale, edhe mund të ketë kuptim. Por kuptimin që një komunë në mënyrë vetanake ta trajtojë këtë problem është jashtëzakonisht e vështirë. Për vitin e ardhshëm kemi para pa diku 50.000 euro për të njëjtën çështje, pra për kastrim dhe sterilizim. E kjo e zvoglon numrin e qenëve ndacak, megjithse nuk i largon ata plotësisht nga rrugët dhe nga qyteti. Jo, mendova se s'ka ku ndonjë strehimore apo shtu diçka të ngjashme. Jo, unë ju tregova që në
ne edhe mund të ndërtojmë strejmorën, mund të fillojmë të trajtojmë, po kostoja ditore e trajtimit një qenë ndasak mund të jetë deri në 20 euro, ditore. Pra është e papërballueshme për një komunë, sepse edhe po ti trajtosh ti për brenda, mund vinë nga qytete tjera më pas. Edhe kjo e bën si problematike, e bën praktikisht të pasgjithshme nga vetëm një mekanizëm, nga vetëm një institucion, që nuk kupton se duhet domos të ketë bashkëpunim ndërkomunal, e çka është më e mira është nga niveli qendror të fillojë si nis, në mënyrë që të mund të trajtohet në nivel vendi. Kryetar, cilat janë ato projekte që ju ishini si të kryera gjatë mandatit të tuaj? Po, tash për momentin, për zonës ekonomike si projekt që ne po punojmë për studim të fizibilitetit, jemi në procesin e hartimit të projektit për objekt në ri të komunës. Po. Megjithëse ne kemi trashëguar një projekt gatshëm nga e kaluara, po prej analizës që e kemi bërë deri tash nuk i plotëson nevojat edhe kërkesat për një objekt komunal. Mm-hmm. Ai duket më shumë si një lloj hotel luksi, por nuk duket si objekt institucional. Pra nuk e ka atë imazhin e një objekti që thotë dikush shkojnë komunë. Edhe këtë projekt jemi duke e përgatitur. Po e përgatisim projektin për sheshin e madh të qytetit. Jemi duke punuar në projektin e Kalasës Pograqës, një projekt me impakt socioekonomik të themi, ku nga zona kufitare me Dobrosinin pra me Bujanocin, jemi 18 km larg nga Stanqiçi në zonën kufitare me Maqedoninë e Veriut. Edhe kjo ndërlidhje ka të bëjë me atë që thash më herët për turizmin dhe bujqësinë, ku përmes investimit në Kalanin e Pograqës, krijimit të një hapësire për festivale të ndryshme, për organizime të ndryshme, liçenit artificial shëtitorës mund të involvojmë për brenda saj edhe pjesën e projekteve të agroturizmit. Sot është data 20, me që rast kemi afatën e fundit për dorëzimin e koncept notave për projektet IPA, për Cross Border Cooperation. Edhe në nismën tonë për ndryshimin e mënyrës e mirëmbajtjes së hapësira publike, pra rrugëve, sheshëve, parqeve, kemi dorëzuar dy projekte shumë të rëndësishme. Njëri është me komunën e Tetovës, që ka të bëjë me trajtimin e mbeturinave inerte, pra të ngurta. Ndërkaq projekti dytë është me ndërmarrjen publike higjiena të Shkupit dhe ndërmarrjen publike tonë të Gjilanit, ku kemi aplikuar për projektin tjetër që ka të bëjë me pajisjet dhe me nevojat tona për mirëmbajtje të hapësirave publike. Për shembull, deri tash kemi pasur një kontratë kornizë me cilën kemi paguar dikon 566 euro për 3 vite për mirëmbajtje të hapësirave publike. Kompania që ka fituar këtë tender ka pasur dikon 16 punëtorë, edhe të njëjtë kanë pasur të specifikuar me rrugë hapësira të cilat duhet me mirëmbajtje. Specifike këti tenderi është që kostoja ka qenë në bazë të metrit katorët pastrum. Ndërkash ne çfarë po planifikojmë të bëjmë është sikur se kalimin që kemi bërë të disa punëtorve, për këtë do t'ju tregoj më vonë, kalojmë punëtorët nga ndërmarrja private në ndërmarrje publike, ndërkohë të angazhojmë edhe dikur rreth 24 punëtorë të tjerë, në mënyrë që t'i bëjmë 40 në total, me një rritje të pagës për dikur rreth 15%. Ne do të mund të angazhojmë 14 punëtorë me 8 orë në ditë që pastrojnë gjithë qytetin dhe kostoja vjetore do të jetë 62.000 euro më lirë se sa kjo aktuale që kemi tash. Pra është një punë që po kërkon analizë të vazhdueshme dhe vendim racional ose vendim mbi dëshminë që i gjejmë në teren. Ndërkohë që për projekte tjera është rruga Malishevës një për projekte shumë të rëndësishme me gjatësi dikon rreth 640 metër. Është një prej fyteve shumë ngushta të qytetit. Edhe që me rregullimin e tij, ose me rregullimin e kësaj rruge, me mbulimin e shtratit të lumit, zgjerimin e rrugës me katër kursi, ofroi mundësi që të shkakohet qyteti sa më shpejt e sa më lehtë. Rregullimi i shtratit Stanishor ka po ashtu, që është në të njëjtin segment, çarkoreja e dytë e qytetit, dikon rreth 19.5 km gjatësi në total, që lidh rrugën e Prishtinës me rrugën për Kamenicë së Bujanoc, e që mandej ka çasi po ashtu në autostradë dhe krijon një lloj çarku të ri të qytetit që është një brez i ri zhvillimit për gjithë komunën tonë. Kemi edhe shumë projekte të tjera, pra çësia jonë është të mund të analizojmë sa më shumë prej asaj që shohim, të mund të nxjerrim sa më shumë projekte që janë të nevojshme. Për shembull, vetëm në bujqësi për këtë vit kemi përgatitur projekte në vlerë prej 800.000 euro. Dy prej tyre që do të kenë impakt jashtëzakonisht të madh. Mendoj është pjesa e mbjelljes së bimëve të emta, mjedër dhe drejlës. Për shembull, për mjedër, e tash nuk e di që zgjatem shumë, po vetëm edhe këtë po e mbyllim ndoshta. Për shembull, për mjedër, dikon 20 ari tokë, po të mbillen me fidane, me trajnime, me plerosje, me gjitha, kushtojnë dikon rreth 4.600 euro. Ndërkohë që përfitimet vjetore në produktivitetin maksimal janë dikon rreth 11.000. E ne kemi arritur me siguruar kontratën për shitjeje për 3 vjet për secili fermer, po ashtu edhe grantet për mbjellje dhe për kultivim të kësaj kulture. Kush është Albani? Jashtë pitë këtë politikë. Kam fillu me harru e dhone, nuk e di. Unë kam qenë dikur sportist, jam marrë me basketbol.
Sportin e përgjithësi e preferoj shumë, megjithëse kohët e fundit nuk është gjej kohë shumë për aktivitet sportiv. Po mundohem kohë pas kohë kur jam i lirë, minimalisht një orë dy, me marr një top basketbollit, me shku dikon me një palestër edhe me lujt me vetveten në një formë. Mirë po, për te këtyre dhe hobi shumë tjerë, mundohem me lexu sa më shumë, me gjithë kohë sa më shumë për lexim. Edhe një hobi e kam që është ndoshta jo fort i pritur, janë motocikletat, motorrat. Po këto se preferoj shumë, se është pak mai rrezikshëm se ato tjera. Po dhe fatkeqësisht kemi shumë rrugë. Tamam. Dhe krejt në fund, pyetar një mesazh për shikuesit e emisionit personazh. I përshëndes gjithë, uroj që të jenë mirë me familjet e tyre, uroj që gjitha këto kriza në momentet e fundit, në kohët e fundit, ke ndikim sa më të vogël në jetën e përditshme edhe në familjet e tyre. Dhe unë të falenderoj shumë për kohën që ndahet për ne. Faleminderit edhe juve. Faleminderit.